Kemi një kryetar bashkie që e ka treguar që është njëri i punës, i punës. Ajo që ne na karakterizon është ambicia dhe përpjekja për t'i bashkuar sa më shumë çdo ditë fjalët me veprat. Gjithmonë është e pamundur t'i përputhësh plotësisht, sado i dëshiruar t'jesh, sepse i bie që t'jesh perfekt, por ama nuk ka pasur në historinë e këtij vendi një tjetër forcë politike dhe një tjetër periudhë qeverisje kur fjalët dhe veprat kanë qenë më shumë të përputhura me njëra tjetrën dhe kur në fund të ditës yzmeti i punës i është bërë deri në fund pavarësisht se në raste të caktuara edhe mund të kemi dështuar, edhe mund të kemi gabuar dhe mund të kemi humbur kohë dhe të jemi detyruar të kthehemi nga e parë. Dhe Lindita prezentoi këtë skuadër e cila karakteristik të përbashkët të gjithë këtyre njerëzve që janë këtu mbas meje ka ambicien dhe vullnetin për punë. Me këtë ambicie dhe këtë vullnet për punë ne do të arrijmë të bëjmë të gjitha gjërat që i kemi vënë vetes qëllim dhe të gjitha gjërat që duhet bëjmë për Shqipërinë në këtë fazë dhe për Lezhën si bashki dhe për Lezhën si qark. Po të shkosh në Laç, është e paimagjinueshme ajo që po ndodh në Laç. Ose më sakt, askush nuk mund ta imagjinonte ditën kur u gdhi pas goditjes nga tërmeti. Unë kam qenë atje, kam qenë me Linditën dhe gjithë njerëzit atje ishin të terrorizuar, sigurisht si të gjithë ne, nga ajo katastrofë, por në sytë e tyre nuk kishte shpresë. Dhe në sytë e tyre unë mund ta lexoja me kollajllëkun më të madh që kur unë thosha, "Keni durim se do t'i bëjmë më të mira shtëpit." S'kishte besim. Sepse edhe ai që donte të besonte dhe pa han parajgjuar fare përballë asaj katastrofe natyrshëm, thoshte mund ta ketë me gjithmend ky, por kjo është e pamundur. Shikoni sot, akoma puna është në mes, por shikoni sot. Sot ne ishim në Laç dhe duke qenë një nga ato të martat e ciklit të martave të shenjta, u detyruam të qëndrojmë në radhë goxha. Dhe duke qenë se unë gjithmonë respektoj radhat në rrugë, sepse shoferët e mi e dinë që marrin gjobë në qofë se shkelin semaforin, mendova atë që kam menduar dhe kam thënë shpesh, por pa e provuar vetë. Ishte era parë që ngecja në një trafik për shkak të pelegrinazhit në Shnano. Laçi ka i potencial të jashtëzakonshëm ekonomik tek turizmi fetar, cili nuk e ka shfrytzuar kur për shkak se s'ka se si, s'ka pas se si ta shfrytzojë, sepse njerëzit aty nuk kanë ku ndalojnë. Thjesht shkojnë me makinë, lënë makinën, hikin atje dhe ikin. Ndërkohë që ajo që po ndodh sot në Laç do të bëjë që nesër Laçi të jetë një pikë qëndrimi, të ketë realisht interes që njerëzit të vënë në dispozicion shpit, njësoj si që vënë shpit njerëzit në Bregdet kur është sezoni veror, gjatë gjithë periudhës së 12 të martave të shenjta, dhe lagjet e reja që po bënë, qëndra e reja që po rikryohet, njësit e reja të shërbimi që do hapen, me gjitha klubet, me gjitha restorantet që pa tjetër do jenë i cilësit tjetër, do jenë arsye për qëndruar atje. Jo thjesht vendi për të fjetur, por dhe për të qëndruar, për të kaluar edhe një ditë më përpara dhe një ditë më pas. Dhe jo për të pas të vetmen dhomë makinën. Shikojeni çfarë po ndodh në mirëditë sot. Në mirëditën që ishte një xhep fallco i izoluar komplet deri dje, ku njerëzit vetëm iknin. Nuk po them që ne kemi ndaluar ikjet as nga Mirdita, as nga Lezhë, as nga Laçi dhe as nga një vend i Shqipërisë, sepse kjo është një fazë historike ku kthesa është e vështirë dhe është e gjatë. Por është e mundur që nëse ne e bëjmë çdo ditë atë betejën që kombet e mëdha
Janë mësuar ta bëjnë prej shekujsh, të fitojmë çdo ditë betejën për gjërat e vogla.